Banorët e lagjes numër 1 në Durrës po përballen çdo ditë me një problem shumë serioz, të cilët nëse nuk janë shumë të kujdesshëm mund të kushtojë jetën. Problemi që ata kanë është shtrirja e rrjetit të energjisë elektrike e lidhur në këtë shtyllë, e cila nga momenti në moment mund të bjerë. Nga pamjet vjetër e dukshëm, rreziku me të cilën duhet të përballen çdo ditë familjet e këtij pallati, kryesisht fëmijët e vegjël që janë më pak të kujdesshëm. Unë mendoj që ajo shtylla po të bjerë ka pasoja. Kështu që ajo ka kohë që rrihet edhe s'po merr njëri masa. Kështu që pushteti lokal ta shikoj këto gjëra që mos të rrezikoj jetën e njerëzve. Kështu si tha edhe kolegu, unë rrezik është ajo. Edhe pra ai duhet riparohet, po mirë bënë që të merrni edhe ata elektricistat që kabina atje, ata janë përgjegjës për atë punë. A mendoni që është rrezik kjo shtylla këtu? Po, shumë rrezik kjo shtylla se ka ikur, edhe shkarpi poshtë. Kalon në interneti, po kalon dhe korrenti, që është pallati për një zonë, edhe shumë keq është. Dhe po thonë, për ne po e, se i banojmë këtu. Edhe shumë kjo shkapë shumë, mirë është që të marrin masër ata që janë kompetent për të dhe që ta regulojnë. Nga organet përgjegjëse duhet të vijë dorë me njëherë për sistemimin e këtyre kablove që duke si kur kanë kryuar një rjetë me rimangash dhe drejtimin e kësaj shtylle, rënesë cilës shkakton dëmet të më dha dhe mjaf serioze për jetën e këtyre banorve.